Kemi Kejsi Elezin që është lindur dhe rritur në Babrru të Paskuqanit dhe ajo është një dëshmitare, duke qenë shumë e re, një ekonomiste e re, ende është vazhdon studimet në Universitetin e Tiranës, është dëshmitare e transformimeve rrënjësore në atë zonë, në në Paskuqan si në të gjithë Kamzën. Unë jam shumë besimplotë që ne në Kamëz do marrim një rezultat fantastik sepse kemi punuar me njerëzit dhe për njerëzit. Në bashkinë e Kavajës dua të përmend atë që s'ka nevojë për prezantim, Pandeli Majkon, ish kryeministër, por jo vetëm një deputet i cili kudo shkon vë veten, vë njerëzillëkun brenda tij, por dhe eksperiencën e tij të gjatë politike në dispozicion të komuniteteve dhe bëhet njësh me ta. Ashtu siç dua edhe të mos lë pa përmendur të rinjtë aty që janë në fakt djem e vajza të asaj zone, Ilva Gjuzi, që është në listën tonë të mbyllur, po unë jam e sigurt që do punojë e do vrapojë njësoj sikur të ishte në listën tonë të hapur për të siguruar vota, jo vetëm në Golem, po kudo tjetër në Kavajën Rrogozhinë për Partinë Socialiste. Dua të përmend Eldian Çepelin, një djalë të Kavajës, qytetar, i cili i është bashkuar ekipit dhe jam e sigurt që do sjellë një vlerë të shtuar sepse vjen nga familje qytetare me vlera aty dhe me kontribute në komunitet. Dhe e fundit, po jo për nga rëndësia, Antonela Dedej, që është nënkryetarja jonë e Bashkisë Rrogozhinë, njeri familjarisht me kontribute në Bashkinë e Kavajës, një nënë e dedikuar edhe një aktiviste shumë e mirë. Në Vorë, sigurisht, Ornaldo është deputeti ynë aty dhe do vazhdojë të japi kontributin e tij shumë fort për një bashki e cila dhe ajo është duke u rilindur dhe transformimet aty janë të dukshme. Nuk ka nevojë për fjalë të tjera, sepse ajo që ne kemi sot për për përballë është sfida jonë historike për t'i dhënë mandatin e katërt Partisë Socialiste për ta çuar Shqipërinë aty ku e ka vendin dhe aty ku meriton, në Bashkimin Europian dhe për të vazhduar transformimin dhe modernizimin e këtij vendi që e duam aq shumë. Nuk mund ta lëmë në dorë të atyre që dhe partinë e tyre kur e patën në në dorë nuk e trajtuan as me dinjitetin që i takon një partie politike që ka kontribute ndër vite në Partinë Socialiste, por iu sulën edhe njëri-tjetrit me qysqi e me armë të ftohta në selinë e Partisë Socialiste që Partisë Partisë Demokratike që duhet ishte në fakt përfaqësimi i atyre që mendojnë ndryshe, por është kthyer sot vetëm në një bunker të atyre që janë gjithmonë të njëjtët. E njëjta listë e 2030-ës, merrni me radhë zgjedhjet në Partinë Demokratike, do shihni të njëjtën listë që nuk mund t'i sjellë asgjë Shqipërisë, po vetëm siguron mbrojtjen për një familje të vetme në Shqipëri. Ne do vazhdojmë përpara dhe jam e sigurt me ju, me të gjithë ata që na mbështesin, me koordinatorët e Partisë Socialiste, me të deleguarit, me aktivistët tanë, po edhe me ata që besojnë te Shqipëria Europiane, do ja dalim të marrim fitoren më të madhe që ka marrë ndonjëherë Partia Socialiste me Edi Ramën kryeministër, sigurisht. Fjalën e ka kryetari i partisë Edi Rama. Mirë, shumë faleminderit. Unë E vura re se cilët mbetën pa u pa u përmendur në ato prezantimet e mëparshme, megjithatë nuk po hyj në këtë korrigjim, besoj që Ajo që është më e rëndësishmja është skuadra. Ne kemi sipas meje një skuadër që sot u jep të gjithëve mundësinë të zgjedhin. Kemi një skuadër ku të gjitha moshat, të dyja gjinitë patjetër, po në mënyrë të posaçme gratë dhe vajzat kanë mundësi të gjejnë veten dhe të votojnë për veten. Ashtu sikundër, si asnjëherë më parë, Partia Socialiste ka një skuadër ku edhe më të rinjtë janë të mirë përfaqësuar, por ndryshe nga herët e tjera, unë besoj që ka dhe një karakteristikë të re, të shumëpritur për mua personalisht, që në skuadrën e 11 majit ne kemi në të gjithë ekipin tonë edhe një përbërje domethënëse të atyre që kanë kapërcyer nga njëra anë tek tjetra dhe janë me ne pasi në një proces të gjatë ose më të shkurtër kanë parë se sa pa lidhje dhe se sa e kotë është që të besosh se mund të vijë diçka e mirë ose mund të bëhet diçka e mirë për vendin dhe për njerëzit, duke dalë për të kërkuar vota për ata që sot janë përballë nesh. Dhe është e mirëpritur për mua sepse unë besoj që Partia Socialiste është shumë më e gjerë se sa vetvetja. Është shumë më e gjerë se sa perimetri i anëtarësisë së vet dhe është shumë më e gjerë se sa shumë kush brenda nesh e percepton, duke harruar që në fund të ditës ne jemi këtu mishërimi i vullnetit të afro 800.000 shqiptarëve dhe shqiptareve që me votën e diasporës mund të shkojnë afër 1 milionshit. Dhe është e pamundur të mos mendojmë edhe të mos përpiqemi që këtë forcë t'ua vëmë dispozicion të gjithëve. Pavarësisht dallimeve që mund të kemi në tryezë kur flasim për pikëpamjet tona lidhur me një çështje apo me një çështje tjetër, në fund ne duhet të jemi të gatshëm që Partinë Socialiste t'ia vënë dispozicion të gjithë atyre që duan të realizojnë dhe që ndajnë me ne qëllimet e mëdha. Dhe në këndvështrimin tim asnjëherë më parë, të paktën qysh se unë jam në krye të Partisë Socialiste, nuk ka pasur një moment zgjedhor si ky me një peshë specifike gjeopolitike. Patjetër që të gjitha zgjedhjet kanë qenë të rëndësishme, patjetër që në çdo zgjedhje një parti si e jona hyn për të fituar dhe patjetër që çdo zgjedhje ka pasur peshën e vet mbi fatin dhe mbi ecurinë e vendit, por këto zgjedhje kanë një peshë specifike të posaçme, sepse besoj që qysh nga zgjedhjet e para pluraliste, ose le të themi dy zgjedhjet e para, ato të 91-shit dhe 92-shit, këto zgjedhje janë të parat zgjedhje që kanë një rëndësi të posaçme gjeopolitike për Shqipërinë. Për herë të parë në eksperiencën time të drejtpërdrejtë, mundësia e hyrjes së Shqipërisë në Bashkimin Evropian është reale, është e prekshme, është konkrete dhe aktuale. Pra, patjetër që asnjëherë nuk e kemi vënë ne në dyshim, po besoj që nuk ka qenë asnjëherë e dyshuar as nga partnerët tanë europian që vendi ynë është në Bashkimin Evropian, që Shqipëria do të jetë anëtare e Bashkimit Evropian. Por ama asnjëherë si sot kjo nuk ka qenë diçka konkrete dhe aktuale. Është hapur një dritare që nuk do të qëndrojë e hapur aty përgjithmonë, por që rrethanat e brendshme të Europës e kanë hapur dhe ato rrethana janë përputhur me rrethanat tona të brendshme, ku si rezultat i të gjitha përpjekjeve të bëra dhe si rezultat i i arritjeve të realizuara, ne kemi mundësi ta shfrytëzojmë këtë moment. Dhe ky është një nga ato momente kur treni i historisë kalon përpara nesh dhe kur ne duhet të jemi të vetëdijshëm dhe duhet të vetëdijësojmë këdo që treni i historisë ndalon shumë pak në një stacion. Nuk rri aty pafundësisht, sepse e tillë është mënyra se si zhvillohet historia dhe të tilla janë këto momente kur në varësi nga nga leadershipi, në varësi nga kapaciteti i klasës politike, i forcës udhëheqëse të një vendi, vendi e kap trenin ose e humbet. Ne nuk mund ta humbim këtë tren. Ne nuk duhet ta humbim këtë tren dhe ne nuk do ta humbim këtë tren. Ë është sot duke parë të gjitha ndryshimet tektonike që sapo kanë filluar në mbarë botën, ekzistenciale që ne të jemi brenda në Bashkimin Europian. Dhe këtu ka një punë për të bërë, këtu ka një diskutim për të bërë me njerëzit. Këtu ka nevojë që që të gjithë ne në të gjithë këtë fushatë, në të gjitha kontaktet, t'u flasim njerëzve për rëndësinë e këtij momenti dhe për rëndësinë e këtij ndryshimi të statusit tonë. Sepse ndeshen jo rrallë njerëz të cilët e marrin lehtë ose kanë një perceptim të gabuar për Bashkimin Europian ose e lidhin futjen në Bashkimin Europian me episode sporadike apo me momente të cilat u kanë mbetur në kokë, edhe ju duket sikur kjo është diçka me një rëndësi relative. Kjo nuk është me rëndësi relative, kjo është me rëndësi jetike për Shqipërinë. Është me rëndësi jetike për Shqipërinë dhe për shqiptarët, sepse vetëm duke hyrë në Bashkimin Evropian Shqipëria mund të sigurojë një herë një herë e mirë lirinë individuale për çdo individ. Liria individuale e shqiptarëve është e kërcënuar për sa kohë ata janë jashtë Bashkimit Evropian. Është e kërcënuar për sa kohë mbetet një çështje e lidhur me kush qeveris në Shqipëri. Siç është e kërcënuar barazia para ligjit. Dhe sot tek barazia para ligjit ne e kemi shumë të qartë kërcënimin. Ne jemi këtu autorë të reformës në drejtësi, udhëheqës të procesit transformues të drejtësisë dhe në vetë të parë edhe bartës të kostove më të mëdha të këtij procesi, me vetëdijen e plotë që pa këto kosto ky proces është i parealizueshëm dhe përballë nesh janë forca që duan votën për të kthyer përmbys gjithçka që është ndërtuar deri tani. Pra, barazia para ligjit dhe ndërtimi i institucioneve që në fund të ditës bëjnë dallimin midis vendeve, nuk janë diçka që është e garantuar nëse ne nuk jemi pjesë e Bashkimit Evropian. Vetëm kur të hyjmë në Bashkimin Evropian nuk do të ketë rëndësi të madhe se kush qeveris këtu. Nga pikëpamja e lirive, nga pikëpamja e barazisë para ligjit dhe nga pikëpamja e të gjitha standardeve të bashkëjetesës. Prandaj kjo është themelore. Nga ana tjetër, po kaq konkrete është mundësia që çdo shqiptar dhe shqiptare në Shqipëri dhe kudo në botë të pajiset me pashaportën europiane të Shqipërisë. Ë dëgjoja disa që thoshin në ato komentet që më sjellin për të bërë ato kronikat e mia, që oh shi tani e la Europën, Dhe tani do na japi pashaporta nuk është pashaporta e BE-së nuk është diçka që e jep qeveria. Pashaporta e BE-së buron nga hyrja në BE. Dhe ne duhet të bëhemi anëtarë të BE-së që të marrim pashaportën e BE-së. Dhe marrja e pashaportës së BE-së për çdo shqiptar është një moment transformimi i plotë i jetës së tij, të familjes së tij dhe mbi të gjitha i perspektivës së fëmijëve dhe të fëmijëve të fëmijëve. Pashaporta e BE-së i jep çdo shqiptari, çdo shqiptareje më në fund atë që s'e ka pasur kurrë. Atë që s'e ka pasur kurrë. Dinjitetin e barabartë me këdo tjetër nën qiellin e përbashkët të Europës. I jep statusin e barabartë dhe mundësinë që kurrë më të mos shihet si qytetar apo qytetare e dorës së dytë. Pashaporta e BE-së i jep të gjithë fëmijëve të Shqipërisë mundësinë që të studiojnë në çdo vend të BE-së si shtetas të BE-së, jo si studentë të huaj. Dhe kjo bën dallim të madh në shumë aspekte në jetën universitare. I jep mundësi çdo shqiptari dhe shqiptareje që kur të shkojë në aeroport, jo thjesht të mos rrijë përballë një polici edhe t'i shpjegojë se ku po shkon, kush e ftoi, sa lekë ka me vete, sa do rrijë dhe pastaj t'i përgjigjet pyetjes kur do ikësh. Por të hyjë pa ndaluar asnjë sekondë përballë një polici, thjesht duke treguar pashaportën dhe të qëndrojë sa të dojë. Dhe të punojë ku të dojë, nëse gjen mundësinë për punë, por edhe të jetë nën kujdesin e shërbimit shëndetësor të cilitdo vendi ku shkon. E thënë ndryshe, pashaporta e BE-së i jep çdo shqiptari dhe shqiptare mundësinë që të jetë po aq suedez sa suedezët në Suedi, po aq francez sa francezët në Francë, po aq spanjoll sa spanjollët në Spanjë dhe kështu me radhë. Kjo është pashaporta e BE-së. Ky është anëtarësimi në BE. Tani çfarë nga se rrezikohet kjo? Se dikush mund të thotë që Po të gjithë këtu duan ta çojnë Shqipërinë në BE. Edhe këneta BE, BE, BE thotë gjithë ditën. Gjithë bretkocat BE-në kanë në gojë. Pse duhet të shkojë vota te Partia Socialiste? E thashë dhe më parë, ky është një moment në histori. Ky është një kjo është një dritare e hapur, ky është një tren që ka ndal, që është para nesh në stacion. Dhe ka ndaluar me një kohë të caktuar. Koha është 2027. Na është pranuar dhe kemi dakordësuar që deri në fund 2027 do mbyllim negociatat. Negociatat nuk janë nuk janë as as komente në Facebook, nuk janë as postime në TikTok, nuk janë as analiza Roma për Toma nëpër klubet e natës, nuk janë as fjalime, negociatat janë një punë për të qëruar oriz në çdo ligj, në çdo nen, në çdo sektor dhe një punë për të provuar se çdo gjë që shkruhet bëhet. Pra janë një punë e përditshme, janë 1000 vetë sot, ne jemi këtu duke folur për zgjedhjet, 1000 vetë pak a shumë janë në zyra që punojnë për negociatat. Janë 40 skuadra nga pushteti ekzekutiv, nga pushteti gjyqësor, nga agjencitë e tjera të pavarura, që janë të angazhuara për negociatat. Dhe asnjë lëkundje, asnjë ndalim i kësaj pune, asnjë çoroditje nuk duhet lejuar të ndodhi. Kjo është përtej të gjithave. Dhe prandaj 11 maj duhet të jetë vula e shumicës dërmuese të shqiptarëve për t'i thënë kësaj skuadre vazhdoni punën sepse asgjë nuk lëviz, drejtimi nuk lëviz, koha shfrytëzohet minutë për minutë dhe gjërat siç janë parashikuar bëhen afat për afat. Nuk ka mundësi t'i shpjegosh Bashkimit Europian se shiko se u bënë zgjedhjet dhe ka një kështu situatë, se shiko se nuk ka mundësi. Ky është një moment ku çdo shqiptar duhet ta ndjejë dhe ta kuptojë që është pjesë e këtij procesi. Është vetvetiu pjesë e këtij procesi thjesht me votën e vet. Nuk i nuk i kërkohet të shkojë në zyrë ose të shkojë tek dyqani dhe të fillojë të punojë për negociatat, po i kërkohet që me votën e vet të garantojë të gjithë punën që bëhet për negociatat. Dhe në fund të ditës, në fund të këtij procesi, rezultati i parë konkret do të jetë që do të marri pashaportën europiane të Shqipërisë. Dhe me atë pashaportë do të jetë njeri i lirë dhe i barabartë në të gjithë perimetrin e Bashkimit Europian. Kudo ku një shqiptar me pashaportën e BE-së do të gjendet dhe do të ketë nevojë për një mbrojtje, për një ndihmë, për një emergjencë dhe nuk do ketë pranë një ambasadë të Republikës së Shqipërisë, ambasada më e afërt e BE-së është në dispozicion të tij, ose të saj, ose të tyre. Kaq kaq e rëndësishme është kjo. Me hyrjen tonë në BE, Shqipëria bëhet sa Europa dhe Europa bëhet sa Shqipëria. Siç shkojmë nga Shkodra në në në, në Korçë, me të njëjtin me të njëjtin ë me të njëjtën lehtësi do shkojmë nga Portugalia në Poloni, nga Shqipëria në Suedi. Dhe askush nuk do na ndalojë, askush nuk do na e bëjë rastin e jetës kur jemi të rinj edhe jemi atje dhe me patjetër duhet të rrimë atje se ndryshe nuk na jepet mundësia të shkojmë prapë. Jo. Kthehemi, shkojmë prapë, provojmë, kthehemi. Pra, ndryshon komplet perspektiva. Këto janë zgjedhjet e 11 majit në thelb. Dhe për këtë arsye ne duhet të bëjmë çmosin që në këto zgjedhje të marrim rezultatin më të mirë të të gjithë kësaj serie fitoresh, 9 fitore radhazi, në 11 maj kemi radhën e 10 dhe do të marrim një fitore me notën 10, duke filluar nga Tirana, ku qielli duhet të jetë kufiri, qielli. Llogaritë aritmetike nuk vlejnë në këtë në këto zgjedhje. Në këto zgjedhje vlen një llogari tjetër, llogaria e shqiptarëve me historinë, e me, e, me të shkuarën dhe me të ardhmen. E ardhmja, si asnjëherë më parë, është e materializuar në këto zgjedhje me një votë. Sepse na duhen një vit e gjysëm, jo më shumë se një vit e gjysëm, për t'i vënë të gjitha gjërat në vijë dhe një vit 2027 për të përmbyllur gjithçka. Dhe pastaj vetëm parlamentet e vendeve të tjera që do të jenë ngjarje emocionale dhe historike në vete, 27 ngjarje ku çdo parlament do votojë që Shqipëria të bëhet anëtare e Bashkimit Evropian dhe të çohet në këmbë duartrokasë Shqipërinë. Çdo parlament i Evropës. Tani kjo është kaq konkrete sa që e bën politikën shumë konkrete. Shumë shumë konkrete. Të gjitha të tjerat janë të rëndësishme. Kanalizimet janë të rëndësishme. Rrugët janë të rëndësishme, shkollat janë të rëndësishme, spitalet janë të rëndësishme. Të gjitha janë shumë të rëndësishme. Patjetër pagat janë shumë të rëndësishme, punësimi shumë, të gjitha, të gjitha, të gjitha. Por përtej të gjitha këtyre dhe e lidhur drejtpërdrejt me të gjitha këto, qëndron ky moment. Mandati më i fortë deri më sot për Partinë Socialiste, për këtë forcë qeverisëse që 2030-a ta ketë ta gjejë Shqipërinë brenda në Bashkimin Evropian. Dhe Bashkimi Evropian ndër të tjera, se është dhe ana tjetër e medaljes, nuk është vetëm çështje lirish dhe drejtash, është dhe një çështje drejtpërdrejt e lidhur me ekonominë dhe me rritjen e mirëqenies. Disa e thonë pa të keq që kush është në BE po shef keq. Muhabet kot. Të gjitha problematikat e brendshme të BE-së janë problematika që ne do donim t'i kishim, në vend se të kishim problematikat që kemi trashëguar dhe me të cilat mezi po ndahemi. Por të gjithëve u duhet thënë ama, në çdo takim, që BE-ja është një vlerë e shtuar financiare për Shqipërinë. Që ne në 10 vjet kemi marrë nga Bashkimi Evropian si mbështetje pak më shumë se 1 miliard euro. Duke hyrë në BE, çdo vit do të marrim më shumë se 1 miliard euro. Ne kemi marrë nga Bashkimi Evropian mbështetje për bujqësinë, që është shumë më pak në total se sa 300 milion euro, ndërkohë që 300 milion euro do t'i marrim çdo vit vetëm për bujqësinë. Për të mos folur për rininë, programet e veçanta për punësimin e rinisë, për të mos folur për teknologjinë e kështu me radhë. Sepse në BE hyn në një familje ku ka të rritur dhe ku ka të vegjël, ku ka vende të mëdha dhe të zhvilluara dhe ku ka vende më të vogla dhe më pak të zhvilluara. Dhe aty janë të ndara kategoritë. Janë kontribuesit, siç janë të rriturit në një familje, janë dhe përfituesit, siç janë të vegjlit në një familje. Dhe ne do të hyjmë tek tek kategoria e përfituesve. Pra ne do të marrim nga BE-ja shumë më tepër se ç'do të kontribuojmë për BE. Ndërkohë që Franca, Gjermania e disa të tjerë marrin nga BE-ja më pak se sa ç'kontribuojnë për BE-n. Dhe debati i tyre i brendshëm lidhet me këtë fakt. Por ama shumica dërrmuese vazhdon të jetë e vendosur për të qëndruar në BE, sepse të mirat që burojnë nga të qenit në BE janë shumë më të mëdha se sa të mirat që do të mbeteshin duke dalë në BE, shikoni vetëm Britaninë e Madhe dhe i keni parë të gjitha. Fokusi tek BE-ja është sot kaq i rëndësishëm sa që bëhet çështje themelore e një fushate elektorale. Nuk ka qenë ndonjëherë çështje themelore, e kemi parë gjithmonë si si konsekuencë të gjërave të tjera. Dhe patjetër që kemi shumë gjëra për të thënë edhe për të gjitha të tjerat. Duke filluar nga uji i pijshëm që na tregojnë historira me çezma që nuk nuk nxjerrin ujë, ndërkohë që kur ne kemi marrë detyrën dhe kjo e ujit të pijshëm është shumë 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 domethënëse sepse është pasqyrë konkrete këtu në fyt si në të gjitha të tjerat. Por kjo është shumë konkret. Katër zona urbane kishte Shqipëria me 24 orë ujë të pijshëm. Sot ka 43 urbane, 98 rurale dhe janë 11 zona të tjera që janë në kantier. Dhe brenda mandatit të katërt, kjo çështje do të jetë e ezauruar. Dhe patjetër që kur ne kemi nisur këtë punë, kemi pasur këtë ambicie dhe patjetër që jemi këtu për ta realizuar këtë ambicie. Edhe të gjitha ambiciet e tjera. Por përsëri, dhe po e mbyll, ne duhet të jemi shumë të vendosur sepse është historia më në qendër se kur të një palë zgjedhje. Më në qendër se kur të një palë zgjedhje është historia e këtij vendi. Janë zgjedhjet më historike nga 2013 e këtej ose më saktë nga 91, 92 e këtej. 91, 92 ishte për të konfirmuar një sistem tjetër, ndërsa këto zgjedhje janë për të konfirmuar që Shqipëria bëhet pjesë e një sistemi të ri ndërkombëtar. Për sa i përket pastaj të gjithë skuadrës tonë, unë jam shumë besimplotë që kjo skuadër që kemi në rang vendi. e pasqyron më së miri këtë vetëdije dhe këtë moment. Nuk ka asnjëherë dot një skuadër perfekte, por ama besoj që është shumë e qartë për të gjithë që Partia Socialiste ju ka dhënë të gjithëve mundësinë të deri edhe ballistëve, deri edhe ballistëve ju kemi dhënë mundësinë që të shohin nga ne nëse nuk duan të vdesin në kënetë. Kemi një ballist këtu, Halit Valterin që që kur na njohu nuk na u nda më. Fillim e mori kështu si, në fillim vinte afër nesh me nga inati atyre, po pak nga pak kuptoi që nuk është çështje inati ardhja, ardhja me ne, po është diçka shumë më tepër se kaq. Kështu që deri dhe ballistët e kanë mundësinë që t'i shmangen rënies në kënetë ose që ata të rënë janë në kënetë, po qëndrimit në në kënetë. Është shansi i tyre i fundit për të dalë nga këneta, sepse në momentin kur do hyjmë pastaj në BE, fjala ball kombëtar do të jetë thjesht një epizod historik. Kështu që nuk është shaka Halit, kjo është e vërteta. Kështu që shko tani dhe thuaj atyre të tuve që hajdeni këtu se mbetët përfundimisht në kënetë. Dhe me këtë hudhër në fund për të mos marrë mësysh, po e mbyll se hudhër më të mirë në një në një shtëpi politike se sa të kesh një ballist në fasadë nuk ka. Shumë faleminderit.